Po flas vazhdon të qaj me dënes, sepse shpirti ndonjëherë s'di tjetër mënyrë veç se të shpërthej. Krejt kam me I kalu, sepse I kam kaluar edhe më parë, sepse jeta mi ka provuar shpatullat me pesha që si uroja askujt, e prap jam këtu. Kam kaluar gjëra më të vështira në jetë, net pa gjumë, dit pa dritë, rrugë pa shenja, ku çdo hap duke I gabuar, por prap ishte I imi. I drejti zhytet, po nuk mbytet, kështu më kanë mësuar plagët, jo librat. Mund të marrë vala, mund të fundos për një çast, por nuk ta merr frymën për gjithmonë. Nëse zemra se ka harruar pse re, lotët I shkojnë pa fund në përsy, si lumenj që zgjejnë det. E I fshi me fakoleta një nga një, sikur po mbyll plagë të vogla që hapen prap. Çdo fakolet mban një kujtim, një dhimbje, një pse pa përgjigje. Qaj jo se jam e dobët, por se jam lodhur duke qenë e fortë pa pushim. Qaj sepse edhe mali qahet nga brenda, edhe hekuri ndryshket kur e ha koha. Qaj, por nuk dorëzohem. Sepse qaj sot që nesër të mund të flas më qetë, ka ditë kur zemra më re si derë e vjetër në stuj, kur shpresa duket si dritë e fikur në fund të tunelit. Por edhe atëherë e di, errësira s'ka qenë kurrë e përjetshme. Kam rënë, jam ngritur, jam lënduar, jam shëruar keq e prap kam ecur. Kam mësuar se forca nuk është të mos biesh, por të ngrihesh pa e humbur veten. Kam mësuar se heshtja flet më fort se britma, dhe durimi është fitore që s'bën zhurmë, sot flas e qaj, nesër flas e buzëqesh. Sepse gjithçka kalon. Edhe kjo do të kaloj. Unë jam më shumë se dhimbja ime, më e madhe se frika ime, më e fortë se lotët që më rrëshqasin në përfaqe. Jam këtu, ende në këmbë, me shpirtin e lodhur por të pathyer. Dhe sa herë që jeta përpiqet të më fundos, I kujtoj vetes, I drejti zhytet, po nuk mbytet. Dhe unë jam ende duke notuar.